Shefi i bashkimit evropian për politik të jashtme dhe sigurit Josef Borrell është dekleruar pas takimeve që kishte me kreminisën e Kosovës Albin Kurtin dhe presidentin e Serbisë Aleksandr Vucic. Jemi shumë të shqetsuar me ngërë që në proces në normalizimi të raporteve midis Kosovës dhe Serbis, sul me terroriste kemi dënuar për sërim të takime që i patëm të ndara me Kryeministrin Kurti bashkë me Presidentin Macron, Kancelarin Scholz, Kryeministrin Meloni dhe Presidentin Vucic për të shpjeguar dhe njërë se rruga e vetë me përpara, është normalizimi me dialog që rruga evropiane kërko normalizim e së dy palve. është një pengese e madhe që është emelimi e stacionit komunave me shumë i sërben vërit Kosovës, Në mënyrë që të ndimohen palet për të arritur marveshje, bashkimi kemi prezentuar një propozim serios Evropian dhe të balancuar për të themeluar këtë stacion dhe kemi insistuar që palet të shfrydzojnë të rast, që të të ishtë api madhë për para drejt procesit të normalizimit dhe të shmangën spirale të reja të dhunus, ka thëna i. Në lidhje me këtë tem në një prononcim për bota sot ka folur avokat dhe shqiptar Spartak Njela, a ju shprej se vuqi që segment terrorist nga koa Milosevicit dhe se nuk pranon pavarësine Kosovës, kështu palet nuk kanë shkuar për marveshje. Dhe pikërish këtu e ka originën së mundi atyre aktuale dhe kulmin kjo së mundi e arriti në sulmi që ata i bën Kosovës në 24 orin që kaloi, o mundën me turp në atë sulm dhe këtë gjëndje nuk e pranojnë do të u shprej. Duke vazhduar bisedën avokati për mendi më larë sulmë në 24 orin duke thënë që Serbët nuk e këshim pritur që do t'i thujen dhe Kosova ka shumë e turp. Ishtë deputeti Mark Frogu dhe 7 personat të tjerë janë arrestuar nga policia Durësit pas konfliktit të një ditë më parë në kepi në rodonit në Durës për qështje pronsie. Sherri mes familjes Kaculi dhe përfajsuesve të kishës katolike ka njësër për pronë në ndërsa më pas ka agravuar dherë në dhu fizike. Të 8 personat u shëqyrua një ditë më parë të kësa sot policia konfirmua arrestimin e tyre. Mark Frogu ishte në mesin e përfajsuesve të kishës katolike. Përveç Frogu të arrestuar janë Bajram Kaculi, Erion Reka, Urgito Reka, Yuli dhe përfajsues të kishës Antonu Lazari, Paldoda dhe Martin Lazeri. Ndërkon në kërkim është shpallur dhe truproje i Mark Frokut, shoferi dhe truproje besnik Toma dyshojt se ka qiluar me armë gjatë qerit, në në është vëndë një tjetër person duhe so koli për mos kalzim krimi. Për fajsuës të kishës katolike kanë qënë duke rëthuar tokën 5400 m2 për të cilën kanë certifikat pronsie, por edhe familje Kaculi ka një certifikat pronsie për të një të dhe nuk i kanë lejuar që të bëjnë këtë rëthim. Burimet bëjmë e dje se në shërë janë përfshirë dhe personat të tjerë të cilët janë duke kryer një investim në zonë për turizm dhe duan të ndërton një mol, nërko projekti zhvillimor kalon në tokën për të cilë nuk bësh shërë i mes banorve të zonës dhe përfajsuzve të kishës. Kjo nuk është të rejë parë që këtu ndodhë një konflikt në bikë të qështje, nërsa policia thosë se kalzimet janë kryer në prokurori për disa vitesh, këta persona janë shoqyruar disa herë. Në postën e kryë do kamë zës ka shkuar një rkesës pak për ta marat të në pytje, Mësot se ditën e mërkur në orën 10, Suli do të ullet për balet të uazët posaqëm. Rakim Suli do të pyjtet për të dhënë versionën e tim bje e që po kryen për dëmë shpërblimet e tërmetit. Spak po kryen e timen da i bashkjaku dhe zyrtarve të bashkis, ushtërimi ndikimit palishëm da i personove që ushtrojnë funksione publike, shpërdorimi dhe tyrës, shkele e barazisë për pjesë marzve në tendra për ankande publike dhe korupcion pasivi personove që ushtrojnë funksione publike. Dë javë më paru raportua se SPA ka vendosur në netim kërë bashkjaku në Kamzës, Rakip Suri dhe të Rogoshinës e Dison me Molla, pas denoncimeve që i dyshojnë të dy zurtarës se kanë abuzuar me tendrat e pastrimi të qytetit, por edhe se kanë vendosur dën shpërblimin bitë dëmtimet e banesave nga tërmeti, me Molla u paracit pak ditë më parë në SPA. Nërko, Prokurëria e Posachme ka ordëruar sekuestrim në dokumenteve me i procedurën e ndjekur për tendrat dhe për dëm shpërblimet. Banka Botëror analizon se forcimi i kursit të këmbimit në Shqipëri ka ndihmuar në uljen e inflacionit, por të dhënat më të plota tregojnë se rritja e fitimeve ishte shtytës i rëndësishëm i inflacionit në disa vende të Ballkanit Perëndimor, por edhe në disa vende ka qenë pagat të nxitëse. Fitimet llogaritën si diferencë ndërmjet vlerës së shtuar bruto dhe kostos së punës. Banka botërore të rëgonë se fitimet u bëndë zite si më i madhë i inflacionit të brëndshëm të vitit 2021 në Shqipëri dhe në Malë dhe në vitin 2022 në Macedonin e Veriut, ndërko që rritja pagave ishte shkaktari inflacionit në Sërbi dhe në Malë nga fillimi vitit 2022 dhe në Macedonin e Veriut dhe nga fundi i viti 2022. Në Shqipëri, fitimet u rritën nga mesi i viti 2021 duke kontribuar me satarish 2.6% në inflacionin ati viti Dhe me ndikim të arzueshëm në vitin 2022 duke shtyra të inflacion me 7.7%. Kjo për arsye se pjesa e vetë të punësuarve që fitojnë të ardhërat të përzira, që logaritën së si fitim, ka një pesh më të madhe në inflacion. Nga anë atjetër, kontributi më i ullët i pagave edhe për shkak të informalitetit, ku fizon efektin e pagave në inflacion në Shqipëri. Një rritë e graduale pagave rriti kontributin e tyre në inflacion, që nga viti 2022 dhe ishë nëzit si kërësori inflacionit në 6 mujorën e 2022. Me gjithate, në vitin 2022, ato kontribuan me 5.7% në inflacion. Kontributi pagave u bë pak me i madhë se i fitimeve në gjysme në dytë të 2022. Në malë të zi, fitimet është të një inflacionin mësatarisht në rritje me 3.7% në vitin 2021. Shtetet e bashkurat Amerikës i kanë bërthirë i Kosovës dhe Serbis që urgentisht dhe seriosisht angazhojnë në përmbushin e obligimeve që dalin nga procesi dialogut i ndërmjetësuar nga bashkimi evropian. I mirë presim takimet që janë bajtur për të avancuar proces në normalizimit, thuet në përgjigjen e Departament Amerikan dhe shtetit dhe në përzërin Amerikës, edicionin e gjuhën Serbe me rastin e takimit të liderve të Kosovës dhe Serbis me përfajsuas të bashkimit evropian dhe lider të shtetetve antare. Departamenti Amerikan i shtetit ndër të tjera ka rifeksuar se shëbat në bështesin fuqishëm dialogun, si të vetë më mënyrë për të siguruar mardhën e misore dhe produktive ndër mjetë Kosovës dhe Serbis. Kreministri Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbis Aleksandr Vucic zhvilluan takimet të ndara me liderët e Gjermanis, Fransës, Italis, të cilësuara si përpjekje për të rinjallur dialogun për normalizim në mardhënive, takimet përfunduan pando një pajtime spalve. Kurdi ka insistuar në nënshkrimin e marveshjive të arritar në kuadrë të proceset të dialogut për normalizimin e marðoneve me Serbin, përfshirë dhe propozimin modern evropian për statutin e stacionin të komunave me shumit Serbe në Kosovë, kurse presidenti Serbis Aleksandr Vucic ka refuzuar në nëshkrimin e tekstit si kurse në takimet e më pashme. Pas takimeve, kurdi ka thënë se vetëm në nëshkrimin marveshjive me vendin fqinj garanton zbatimin e tyre. Dërsa Vucic po dënsoj në një konferencë për media se e ka pranuar themelimin e asasionit, por Serbia nuk mund të një Kosovën si vend pavarur dhe asë nuk do të pranoj antarësimin e saj në këbë. Në anon tjetër shefi politikës i ashme të bëjës, Gjozef Borel i cilin dërmjetëson bisedimet për normalizimin e mardhëneve Kosovë-Serbi, tha se marveshja me styre nuk ishte mundur sepse para kush dhe njërës palë ishin të papranuashme për tjetërën. Deputeti nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj, e ka konsideruar javën që shkoj si fatale dhe me pasoja kolosale për Kosovën dhe të ardhmen. Kjo pas zhvillimeve të fundit në dialogun Prishtin-Beograd, indërmjecuar nga bashkimi e Europian, ku u pranua drafti e Europian për asociacionin e komunave me shumit serbe. Për mes një postimi në Facebook, Hoxhaj ka thënë se u pranua asociacioni, që si pasti është autonomi dhe kjo bë pa njojet të ndërsildë, pa antarësim në NATO dhe OKB dhe 24 shtatori si akt agresioni, kaloi si një njari pas një rëndësi dhe nuk sodhi as një përfitim për Kosovën dhe as një sankcion për Sërbin. Êshtë koha që qeveria të marë përgjëjsi politike dhe të tregoj transparentës, duke publikuasht do gjithë shfarësht pranuar, por është koha gjithashtu që qytetarët të braktisin komplotet populiste dhe fantazin e albin kurtit, që Kosovën e betonoj në pafundësi me status quo, vlerësoj ish kryo diplomati Kosovar. Javën që shkoj, si që pohoj a i, u hojtë dorë përfundimisht nga qëllimet për të realizuar idealet themelueset Kosovës pavarur dhe për mbyllin e shtetsisë saj. Dikur si opozitar, Kryeministri Kosovës Albin Kurti ka uzën më të madhe politike, kishte patur kundështimin për asociacionin. Ma dje për ta kundështuar këta a i dhe partia e ti, patën organizuar atë ko proteste masive, si dhe hodhën gaz lotë brenda apsirave të kuvendit. Ka nisi kërje ministra Albin Kurti ka pranuar që të zbatoj asociacionin. Kjo u konfirmua nga a i idhë po dhe nga lider e Europian, të cilët thanë se Albin Kurti u ka premtuar se do të zbatoj këtë mekanizm. Analisti Serb Dushan Jan duke komentuar takimet në Bruxelles të Kryeministrit Kosovës Albin Kurti dhe Presidenti Serb Vucic në kuadrë të planit për normalizim në mardhoneve. Tha se dashmë që është i është si do të ragoj Presidenti Serb dhe a do të vijoj a i në rrugën e dialogut apo do të përshkazoj konflikt në Kosovë. Si pas të ndërkomtarë duhet të jenë prezent në rajon për menajim në situatës pasi ka indicje për një seri incidentesh dhe jo vetëm në Kosovë. Janë i shtasë në rajon djetë influenca Vladimir Putin, ku janë parë dhe mercenar Wagner, pranda e apeloj për vigilenzë me në gjimë të konflikteve të mundshme nga ndërkomtarët dhe ju nga aktorët lokal. Ne jemi dëshmitar të një metodologjie të gabuar dhe të përsëritur nga anaj bashkimit evropian, saktësisht nga Borre dhe Lajçak. Në Bruxelles patëm dhe një deklarat të liderve evropian për mesët cilës ata duan të inkurajojnë kurtin dhe vucicin të implementojnë marveshjet. Ata po bëjnë thiri që të diskutohet akoma drafti i propozuar. Presidenti Vucic e ka bërë të qartë se shdoj gjë mund të vjetë në tavolin përveç njojës Kosovës. Lajmi mirë është puna që delegacionet e Britanisë dhe bëjes po bënë që të shmilitarizohë situata dhe tensionet të ullen. Përsa i përket Vucicit, a i është duke bërë të njëtë një dhe duke implementuar të njëtë në strategji si kurti. Vucic vazhdo me të njëtë retorikë që thotë se nuk do të njohë Kosovën. Të regoj Dushan Njanjic, si të cilit, tani që është, është si du të reagoj Vucic dhe opinioni publik në Serbisi si do mos pasulmi terrorist në Bajnsk, A do të vazhdoj vuqish bisedimet për të arritur një zgjidhje pajsore apo do të vijot me destabilizim dhe një përplasje të armatosur? Shpresoj që menajimi këti konflikti të jetë në duart e ndërkomtarve, konflikti mund të mos jetë do mos do me Serbiz dhe Kosovës, por mund të kemi një seri incidentesh. Ne pam qartësirës që sulmi në bajnës ku bënga paramilitar serb, por edhe në manastirin e zveçanit kemi par gjiadist islamik, ashtu si kur se djetë ndikimi rusë dhe pranije Wagner, dhe në këta aspekt është mirë që menajimi i konflikteve të bëtë nga ndërkomtarët, Potencoj analisti Dushan Janic,